Të nderuar teleshikues, për shëndetje, jemi në rubrikën e intervistës. Gjithmonë kemi pasur surpriza të një pas njëshme për juve me kërkesa tuaj. Sot kam një surpriz, kam dy të ftuarit e mi të radhas në emisionin Koa Select. Aju jo është një këngëtare mrekullueshme që vjen nga Shkupi, është një person që ju e përkrahani dhe e doni. Zotriu në fjalë është një njeri që flet për dashurinë në këngët e tij dhe me sa duket dhe po voan, po për këtë gjë më së miri ai na tregon vetëm pas pak. Është Zotriu Daim Lala. I nderuar, përshëndetje dhe mirëserdhën në emisionin tim. Përshëndetje edhe për ju, faleminderit për ftesën. Ju uroj punë të mbarë dhe suksese në fund. Për neve është një kënaqësi dhe një privilegj që sonte përzgjodhe pikërisht emisionin tim që të promovoni dhe klipin tuaj më të ri. Faleminderit shumë për ftesën. E ndëruar, përshëndetje Kaniza. Përshëndetje. Si po ndihesh sonte? Shumë mirë, shumë rahat. Për Kanitën nuk është hera e parë emisionin tim, për Kanitën është hera e dytë dhe pikërisht ka zgjedhur emisionin tim për të promovuar duetin e saj të radhës që e ka bërë. Po, patjetër, që të ju sepse ju gjithmonë më keni përkrahur në çdo këngë që kam bërë. Për neve është një kënaqësi që t'ju përkrahim dhe besoj që ja ka vlerëtur. Kanita, do ndalim i pakës këte hapat e tua të parë, me që se është zonjush, në lejo? Pa tjetër, pa tjetër. E dashur, hapat e tua të parë kanë qenë pikërisht tek edicioni X Factor Albania, që arritë të shkosh edhe në finale. Mund të në thoni me pak fjalë eksperiencën që keni pasur në këtë edicion të matë? X Factor ka qenë një ndër eksperiencat e mia më të bukura. Kam takuar shumë tepër artist, të cilët do më thonë, më kanë ushtru, do më thonë, më kanë mësu si është jeta e një artisti, ka marrë shumë, shumë mësimet mira nga X Factor, do më thonë, ajo është eksperienca më e mirë që ka qenë. Më thonë që ati ke marrë eksperiencë ndryshme dhe ka qenë X Factor për ty një shtëpi, po, gjithashtu edhe një shtyllë për të të dhënë ty për të vazhduar më tej, po, me karjerën të nda, po? Po, po, X Factor ka qenë familja ime e dytë. I nderuar, të ndalim pak te karriera juaj, te fillimet e karrierës tuaj. Të gjithë e njohim Daim Lalën, apo me këngët e tij të mrekullueshme, me duetët të shumta që bën mirë, po meqense është hera e parë që Zotriu është pjesë e emisionit tim, do më thoni kur ka qenë ngjitja juaj e parë në skenë dhe e mbani mend këngën e parë që keni kënduar? Po, më thejbë pak mas me kohën. Për ke partë, njërë të farmderonat që më kiftu, jam krenarës sot që më në emisionin tonë, unë ka filluar që se ka mosha 5.000 veqarë, kam fillu më disa kongë në për shkollë të kështu kënojshim, pas taj në moshën 16 veqarë bona një film, e vërteta në plajë, dhe aty aj film boni shumë vëmë, ishte një dhe film e shqiptarë ma i shikushim. Në atë kohë po është vërtet. Aty fillova tani me albuma, deri tani kam 15 albuma, për mi se 25 klipe, tani aty fillova karjerën të jenë. Dhe deri tash po vazhdoj akoma. Pikërisht, me që se ti nuk je vetëm një këngëtar, i thjesht, a i bën bumë me se cilën këngë që sjell në treg dhe për publikun, del që të kesh shumë klikime në kanalin YouTube dhe të pëlqejet mjaft mirë nga ana e publikut. Ti e gjithashtu edhe një aktor, mund të na thoni pak rreth këti... Aktor dhe i diku se nuk jam aktor, unë jam këngëtar, ndi vetëm më mirë si këngëtar. Po, ke luajtur në një film që ka bërë bumë dhe ka qenë shumë i shikueshëm. Si ka qenë eksperienca në atë film? Kush të ftoi që të luajsh në atë film? Dhe cili ka qenë roli juaj? Po, roli im ishte një djalë fukarat që dashurohet me një vajzë shumë të pasur dhe prindë të saj, adi nuk më leshin mu me dashur ata. Ideja ishte e regjistorit Arben Danceli, njohur si artist Shkokla. Ishon me një lokal duke kënduar dhe i tha, oh, sa mirë po kënon, a mund është me bo një film? Tha, shpo, në zdi me bo film? Tha, ti hajtë të qatë, a mund e ki me bo. I nëzërëm sponsor të producentët, e bojmë si për shaka, dhe i filmu dhe i zi shumë, dhe nga të filloha, po a prapë ndi vjetër më mistë si këngëtar. Dhe me thënë... Aktor nuk më thënë që jem një aktor, sepse... Nuk të ka pëlqyer as pak, ajo. Jo, më ka pëlqyer, po fjallë aktor shumë e madhe. Kuptom, kështu që ndi vjetër më mirë si këngëtar. Muj me lujtë mirë, kuptom, e luja të ato, ku në ti me boj, po si aktor profesionist, jo. Ka qenë eksperiencë mirë, ajo? Shumë, shumë. Si ke pasur raportet me kolegët? Shumë mirë, përveç kamermanit që bëkën në vëzë, se o këthej shanizet e mrapa. Po, faleminderit gjithë stafit, më kanë përkra gjithë mund dhe më kanë vëllënojt punës
dhe për ato jam tani ku jam. Të ndëruar, mishë, mendoj Kanita vetëm për pak sekonda që e lam vetë, por nuk është mërzitur, apo? Jo. Kanita, mund të më thuash se nga kush e ke marrë inspirimin për të marrë me muzikë dhe a ke për krahen e familjes tënde? Po, tash, unë jam nga një familje muzicientësh, agji im në Gjatësuma, që është, ka qenë një ndër artistët më të mëdhenj shqiptar, pra prej aty unë e kam të shikuar edhe ndoshta këndimin. Pra edhe familja ime është tylla kryesore e këtu ku jam unë, do më thonë është në pështitja ime më e madhe. Çdo herë të kam parë që ka do që shkon Kanita, shkon me babin e saj, sepse po. Është goca e babit. Kanita, të jep ndo njëherë babi ndo një gjë negative të qërton kur ga bon të dikund? Po, ta shti ndo njëherë po, do të ndo njëherë të më mësoj, do më thanë, këtu se ke thonë mirë, ndo njëherë, herën tjetër më se thuj kështo. A zini ndo njëherë? Jo, veç këshila, do më thanë, më jetë. Për pos babit, kush është personi tjetër më jafër? Mamin gjithkund ku shkoj, do më thanë babin e kam në përvindet shkurta, ku shkoj do më thanë të tovë, këtë që jemi këtë ju, po me mamin, kur po shkojmë në vindet e larkëta, me mamin se nuk mundem patë ajo që të mund pështit muhe. Dajim, do kalojmë përsëri të këty, të këngët e tuar që po fletë për dashurin, që shumë goza, shumë njerës e gjenë vetën të këngët e tua. Ti ke bërë dhe shumë duete me këngëtar shumë që janë të famë shumë në karierë dhe kanë suksese të mëdha. Mund të veqosh duetin që ke bërë me ndonjë këngëtare? Cilë ka qenë si pas e me i sukseshëm që është përqyrë nga nga e publikut? Unë nuk jo thamë fansa, po jo thamë miqmi, se ata që dojnë muzikën jo miqtë e mi, kupton. Jam njëri shumë modest, heci për tokë, nuk kam qep tjem shumë. Kënë nga që mujnë vequt dueti, mund thamë që ka rritë për mi 6 milion klikim është me të madhën Muara Mametin, i cilë e përshëndes shumë. Edhe ne e përshëndesim. Tani, pastaj, mas të mujnë vequt edhe dueti me Valbona Spajun dhe Leona Lekën, e cilë i voni për mi 3 milion klikime. E edhe këtë dueti mram që vona me Gjeminë për vit njëri, për një muje gjysë 2 kapi 1 milion e 200 mil klikime, dhe me thonë, gjitha këngë i farëndronë Allahot edhe mishëve të mi që edojnë muzikën teme, që mbështetin gjithmonë dhe për ato suksesi. Po gjërë më rëndësi që në kisha dashë me farëndru njësë që i kom rapa unë, se nuk e bëj unë këngë. Ke një ekip që shëndron brapa dhe nuk duket para publiku. Po, që nuk duket se ta thonë, Daimi ka bo një këngë shumë të mirë, nuk është të vërtet. Daimi se ka bo, nëse më lion të i falimderoj ato, kisha pa qef. Po fillojnë nga produksioni i madhë, vizioni Libunia Shabani, cili dhe me mbështit gjithmonë a interesot ku me bo këngën, kështut. Pas ta kështë ndashtë me falimderu edhe të madhë në Raman Kryziu, cili e bon gjithve shqiptarëve të estradës këngë, cili dhe mirë shumë edhe mu dhe me gjithë shqiptarë që jënë të estradës. Fatmir Mujën kështë ndashtë me falimderu, Suzana Fazliun, Imeli Krasniqin, cili dhe mi bon këngë nuk, Valmir Delijin dhe gjithat të tjertë. Dhe shte finuar nga zemra dhe M-Production, i cili ka bo klipin të mërkullu shumë mua dhe Kanitës, njërtoni, i cili kemi bo pak nervos se do ishim gjana pak ma mirë. Shtu që i falemdruj gjithë këto që në arrim brapa neve, se një njëri vetëm s'mund t'mi bo gjitha. Normal, për të dalë një projekt i mirë, du të kesh edhe një ekip mbrapa që të shëndra. E ki një ekip shumë, jo unë, po gjithë artistë shqiptare ka një ekip shumë të forë, sepse ti vetëm shkon në studi, thush ma e për tekstin, e lezon tekstin dhe hinë e kënon. Edhe gjithë meritet i marim ne, unë nuk e shofë të korekt, ashtu se njësë mbrapa neve punoj, në kupton. Dhe shtë mi falimderu gjithë këto që mirën me ne. Me qenë se ti e cek e pak më herët, pikërisht edhe për këtë gjë keni ardhur në emisionin tim për të promovuar klipin tuaj më të ri, bashkëpunim me Kanitën. Kush e ka bërë tekstin e kësaj kënge, orkestrimin edhe me kë keni bashkëpunuar për realizimin e videoklipit? Ideja ishte e Arjan Demodhit, e morin telefon, dajmë, kam një gosta, po kënon shumë bukur. Se unë nuk këngoj muzikë Shqipa, këmë të nëngoj muzikë të unë që më mujtë më esperu dika. Tha është Kanita, hinë e Shqipë YouTube. Tha është prajde më po shkoj? Ku e pa është Kanita, mua, qëfar zoni, beta pa tekst. Tha është janë, isha në Austri, në Brami, tha është janë të luta me letë, dy ditë kodër i sa të këthejna në shpi, dhe do kontaktoj menagjerin, dhe do i thëmë që a ditë nga bë një kongë shumë të mire. Tha regullë pra të presë. I futa në YouTube, pe shof Kanitën, e një zo,
mos arrit mendja tash ti, më thonë. Isha shumë të bukur, pështeli i bukur. Edhe e thirr në telefon menaxherin tim, tha Shaban kështu kështu, tha s'o problem, tha thirrni njerëz dhe bëni. Tekstin e bëni Fatmir Muja. Muzikën Raman Kryzy, kurse klipin e në production një toni Prishtinë. Tani shikuesi do të kenë mundësi që ta dëgjojnë dhe ta shikojnë duetin që keni bërë ju të di, vetëm pas pak. Kanita, si ka qenë të bashkëpunosh me Daim Lalën? A është tip nervoski? Jo, a është shumë kërkues? Jo, jo, nuk është as pak kërkues, është një njeri shumë i mirë, është shumë, do me thënë, nuk është as pak nervos. Jo të rego drejt? O, jo, si jam nervos, sepse Kanita, me vërtet jo që du me lavdu tash, po është njeri shumë, ne thojmë nga Kosovë, shumë i butë, shumë i urtë, dhe thoi Shakanita, bo në kështu me njerë e bëjke kështu, po e thoi shumë me busqeshe, jo me agresivitet, se si jam askusht, adin t'i bërtasun Kanitës. Po Kanita është një gotë shumë fantastika dhe e lusë Zotin që ndi me eme t'i ndimoj pak të thjesë karisë, se me të vërtet ka talent, adin meriton aty t'jetë natë. Dhe besoj që do ari Kanita. Kanita, për posë muzikës, ke ndo një pasion tjetër? Po, edhe unë shumë më pëlqen aktrimi, do me thanë, shumë më pëlqen, por asë njëherë nuk e kam provu, do me thanë, të aktoroj. Së shpejti filmi unë dhe Kanita. Mundë e së shpejti shikuesë ndëruar, ta shikojmë Kanitën të marrë pjesë në një serial, pse jo? Mundët, po, pse jo. Ishala dhe unë të rojmë e zimër, sepse mund të edhe nga këtërimi të kesh të rashiguar pakës dishka nga familia jota. Ndo është ta mundet, nuk e di. Kanita, për pos këti projekti, do s'jelesh ndo një këngë solo? Apo do e shiojsh suksesin e bashkëpunimit? Po, unë diri më tani kam punuar, dhe me thënë kam s'jel 4 këngë, ëndra ime, cila është kënga ime e parë, pastaj videoklipim në Gjermani për producentët Gjerman që e realizova. Pastaj është bashkëpunimi... Që du një këngë shumë e pëlqyme. Po, shumë e bukur. Pastaj bashkëpunimi me Eleonorën, që pata. Dhe ta është bashkëpunimi me Daimin dhe jam në përgatitje të disa coverave të cilës së shpiti do t'i lansoj. Dhe unë të uroj që të jenë ashtë të sukseshme sa ka ndalë dhe projektet tua. Faleminderit. Dere më tani. Daim, tani do ndalim i pakës të dashuria. Në përkëngët e tua, gjithmonë këndon dashurin, vuajtjes, për ko vuan, Daimi? Ka ndë një person? Apo i ka fajë ta i që e bërën këngën, apo ti? Jo, unë se bëjt i kësë një mundë. Unë vetë me lizeja ta se sa shkëllua. Se në gjithë këngë që s'jel balada të bukura shumë, dykush e gjen vetën të këngët e tua, dhe fletë për vuajtje dhe dashurin. Po, beso se unë jam në halë, se shumisa njerëzve, si të domës qikëve, më shkrujnë në Facebook, thëjnë, o, më ki bo me qa, o, thëmë, sa keqë një ma vjetën, qa do në në qitë. S'kam ko me vujtë, sepse jam single. S'ka ko me vujtë? Po, ani që e single, ke ndo një të dashur? Ja, ja, s'ka. Shumë dukën që ke në zemra, nuk ke? Ja, s'ka. Akoma s'ka dalë aja drita me vajtë. Ja, vetëm një gjë që unë e bëjë, bëjë me zemër, e kënojë me zemër, gjithë punët time që bëjë, bëjë me zemër, ndoshtë ta kjo më kanë dimu, nuk e bëjë, veç ta bëjë hajtë ta kënojë kongën, a kjetë në konvertit dhe të Kanita, se kërë ishe një studi, Ramani më tha Kanita po kënojë me zemër, dhe do kjetë shumë sukses, thashë nuk kam diskutim, nëse këndonë me zemër, gjithë më shdo punë që bëjë me zemër, kemi arritë qëllimin, nëse bëjë për kodë me bëjë, Po, shumë e vërtet kjo gjë sa përsa. Që unë nuk vuj për momentin. Me zemër, e fe dhe vun, bën tisa stila të të kipe të qatë, këshu, dishka. Po, ti mirë ta parë dhe si jam aktor, pak, adin? Pak i në rrën e aktor, e kështë që, po. Dhe perfekt. Po, për momentin nuk vuj. Dhe kur do të vuj, do të marrë telefon dhe të të gojë si jam të vuj, dhe tani të gjinë në sëmë të qatë. Atër duhet të regojë që po vuan nga dashuria. Nuk po vuaj. Për momentin. Kanita është akoma e vogël. Kanita, si ke punët me dashurin? Shumë keqe. Largë dashurisë. O, Kanita qysh më shumë ke. Jo, jo, unë. Me ndoj hala jam e vogël. Po, më falë ti që nga bënë pyte njëve, po ti si ke punët me dashurin? Unë jam ajo që i parëshve bëgjetja ju. Ska lidhe, të shpendam në njënë. Dhe unë s'kam dorë asë një klip që të qaj, nuk të regoj, unë shiko, jam në shumë. Sekret është ajo.
Ta tregojmë mbrapa kamera. Okej, rregull. I nderuar, mund të na thoni tani pasionin tuaj përpos aktorimit? Do të thonë që e ke në gjak dhe këndimi që e këndon me zemër këngët. Që i qan kështu për dashuri. Pasion, do një pasion tjetër. Se di se vjen në premte ashtu unë i keno për koncerte me këtu vjen e dilla flej deri te Honia. Kur bota Honia ramon e thot, merë këtë këngë, ushtro, bëna këtë. Pasionin që më veçmë që më bëj është kam qef kinema, filma më pa. Dhe më kushtu kon familjes time. Se më thëmë gjithë familjo është e shajtë. Atë kohë që e kom, dhe më thëmë ja kushtë e babi dhe mami dhe gjithë lezën dhe mi që kam të një që përshëndet shumë, se gjithë mund ata më në kam bështet dhe nuk o zërë të gjithë, o shumë zërë të gjithë një familje që të bështetin, se gjithë të bojnë, ja o mësë u merë me këndim, ja është si të një shqiptarët. Po ne kemi fatin, po ka njëta që lidhen për familjes muzikantëve dhe kështu që... Po dhe ka një për kërë shumë të madhe nga natyre. Kjo është pasionin, familjes time. Dhe unë të uroj sukses edhe në jetën profesionale që je ke si këngëtar dhe në jetën private. Të jesh i lumtur dhe së shpejti ta gjesh ndonjë një nuse dhe herën tjetër të më sjellë këtu do të thotë kjo ma mori zemrën. Ndoga që do më na dhon drejt i tovës ta shohim tash si është situata po. Shumë mirë. Kanita, si e kalon Kanita kohën e lirë? Po, a ke kohë të lirë, Kanita? Po, kam, shumë kohë të lirë kam. Sepse njeri ju kur donë, dhe me thanë, e gjenë edhe kohën e lirë. Vi prej shkolle, ushtroj dhe tyra kështu gjërash, edhe kohën e lirë gjithmonë e shfrytëzoj duke këndu. Duke këndu, po, duke bërë ushtrime për vokalin. Po, gjithmonë ashtu. Kanita, sa është e zënë Kanita gjatë sezonit të verës tani më? Nuk jam e zënë. Shko në për koncerte? Jo, do një koncert shumë rallë, po nuk jam a që zënë. Dhe nuk gati se tash do fillon t'jesh e zënë. Tani do jetë, po. Dajim t'ja je e zënë gjatë sezonit të darsmave? Këndo në për darsma? Po. Mund të më thoni si është e eksperiencë të shkosh në një darsmë shqiptare? Shifre, është një kësë. Dhe kam dëgjuar edhe një gjithë tjetër, ku është Dajim Lala e kalë darës më këshu gjithë të valzu. Shto po thoi, nuk di, unë kërë se lavë dhe vetë, në zdi, unë e bërë punën tine. Është nësi e madhe shkëme një dasën shqiptare, sepse ajë personit që të fëtonë në dasëm, të futë mes familjes tjë, dhe gjithë grupim, jo veç unë e ndihë vetën si të një familjes. Dhe është fëtirë ta ke sezonë 25 dasma, dhe shdo në atë 100% është pak zërë, se lodhësh. Po ne mundohme edhe maksimumin dhe deri tani njerëzit janë shumë kënaqur me punën tonë dhe më falënderoj gjithë ata që më kanë ftuar dasma apo në përmbrëmje. Thonë deri tash kanë kaluar shumë bukur. Është nasi e madhe diku tikmon diku në dasmë dhe i shef për mirë se peshën që është vetë vallëzu dhe njerëz. Din, është shumë nasi e madhe, në vërtetë është shumë. I falënderojmë shumë ata që na ftuan gjithë në përmbrëmje. Përpos dasmave, shkon për koncerte? Po, kemi mbrëmje. Ke anuluar ndonjë dasmë verës? Jo. Për shkak se e ke pasur të mbushur. Po, ato ndodhë, dhe tashën, ja tani para dy orëve ndodhë, thirën në divet për dasmë. Ato vjen kesh? E më vjen shumë kesh, se kam qivë shkërë të gjithë. Të thirë dukush në telefon, dajim këshu dhe... Po, ka ndodhë dhe rasti... Ajo të ndodhë dhe ty, si është kjo ndinja? Ja, ka ndodhë dhe rasti, thot, tjap sa dush pare. Oj, losh, nuk o punat, po, a kom datë në zonë. Ani, po foli me ata sëllë, sa muna me shty. E, po, nëse muna me shty, okej, regull. Dhe ndi pak vjetën kesh, më je kesh, a kupton, po, tash, ka dhe gjithë, mon kolek të mik, nojnë, ka shumë kolek që mund shkoj. Po dëshirë njëri të që unë. A është lodhje të këndosh në përdarsma, apo po ta është imagjino. Ti jam suar? Jo, po jam suar po është pak shtres se kënon deri në ora 2 natës, shkon të hoteli, flen, deri në 5, që është këtje dhe bon për ditë, dhe më të nuk shef gogjo, hotel ndasëm. Ska pushime? Faktikisht të lodhje. Edhe unë jam një tip që japë maksimumin, a kupton, gjithë mor rritë të kesh, të këtësi, të kënu, është lodhje, po këtë kemi punë. Kanita, ti a ke qenë ndonjë darsëm të këndosh? Kam qenë, por unë kur shkojnë darsëma, do me thonë, kënojnë stilin tim, edhe kur këndoj, kur do me thonë, kur janë njerëzit duke ngrënë ushqimin, kështu, kënojnë muzikë letë. Muzikë letë? Pa. Si është e eksperienca? Nuk e di, mirë është. Të jep një ndjen tjetër? Të shiku gjithë ato njerëz në një darsëm? Është mirë, interesant është. A je kënaqur? Po. Që të, se shumisa e pronarve për shembull të një darsme, të thirin për shembull Dajim Lalën edhe Kanitën, duhet të kenë shumë besim.
Po, patjetër që duhet. Që ti duhet të më andesh atmosferën ndarsëm. Po, duhet, duhet. Po ndonjëherë të rasin, domethënë vetëm gjysore, veç edhe me ndaj këndonin ndonjë këngë të mirë kështu. Edhe çka më intereson atë që ndodh, tani dasëm ishan kërçov. Edhe ato njerëz që kanë gjuajm në tem, ndajm lala mos e dishin se kush jam unë. Dhe vjen, i zoti dasëm thot mu, a ki pa dajm lala nësa ko mas ka ardhë? Ta më fazu tri, unë jam dajm lala. Oh my god. Ma ti dukesh në klip maj gjatë. Jo, më vahë unë ju. Shtë që, ja dyro shtë edhe knasja madhe se njerës, ta njofën e më posë njofën mirë, të thëmë për moshën e pleqëve, kuptëm. Po normal dhe është një ndjenjë që jam këtu, kam edhe për kohë. Të ka ndodhë në një darsëm të shkosh me vonesë këshu dhe të ka qërtuaj pronari darsëmës, po ku i ore ti? Po shiko, ka ndodhë kja në Gjermani, unë e bon asgjo punë të ashtë, po një stangora të remë, avion, po në ora 7 më rinë në Gjermani në dasëm. Avioni kishte 3 orë vonesë. Dhe unë e mbrina në 12 natës në dasëm. Ta shumë falë, kja ka ndodhë, ja videot. Ishin shumë njërës mi, jo, më s'ka gjovë, mi që më rinë. E pyta orkesën i tash, a mund të rinë dhe i nora 5 bëjë muzikë? Apo më që donë? Për orës 12 dinë ora 5 kemë bo muzikë, nështë të kemi kallë. Që me kompenzu ato që keni jakë me vonesë. Plus ke marë 2 jarë parë sa që du të me marë. Kjo është e një gjë shumë e mirë. Dhe diçka që e tregon me kërku ndjesë. Jam shumë modest, nuk jam, si thëmë ne nga subene madhë. Unë jo reja ta njerës që me në madhë. Si puna no, si puna jote, si puna një mjeko, si puna, si s'kemi pse, kemi gjithë njerës. Shtu të mendoj unë, ndoshta po gaboj këmi. Jo, jo, shumë mirë është. Se me në madhë s'ka rezultate. E po, shpresoj që këtë sezon të verës, të kesh kove për pushime. Tani duhe pysë kanitën, ku të përqenë të shkosh? Të ushtosh, të bësh pushimet e verës, kanita. Po, unë... Me që se tani do dalë vera, ti do jesh edhe angazhume me projekte? Po... Shpesojmë që të kesh ko pak për vete. Po, unë... Gjithmonë kam qenë në Greqi për pushimet verore, por këtë herë nuk e di tash. Dhe shofi. Po. Da im ti, cilë është vendi që të përqenë ty që të shkosh dhe të relaksoesh? Unë kam qenë në për shumë vende, se unë kam le në Zvicër, po kisha qefë shkojnë Turki. Edhe po flisha me grupin tim që t'ju bëjë një surprizë, ti që të gjithë t'jenë Turqi, po që 2 vjesë për nabohet punër. Hajtë kësha lakë të bërshme. S'pa mërë menje, po thëmi shala, po s'pa mërë, si mi shumë t'agazhu. Atëherë shpresoj dhe uroj që të shkoni dhe të kaloni sa më mirë. Kanita, qka do s'jelë është për fansat e tu, diçka tjetër për pos këti projekti? Po, që do një album, do një këngë tjetër? Po, një këngë tjetër, ta është po punoj për një këngë, të cila besoj që do tjetër ritmike, edhe që do dashë më shpejt. Kanita, për pos bashkëpunimi që je ke bërë me Daim Lalën, do të kishë pëlqyer të bësh bashkëpunim edhe me ndo një këngëtar tjetër të estradës sonë shqiptare, ndo një reper? Po, shumë kishë. Dhe cili është aji që ty të pëlqyë më shumë? Po, ta është nuk e di, nuk e kam mendu asë një heredin, do t'jetë, do t'ishte interesant. Po, me sigur e ke në mendje ndo njëri që ja dëgjohën këngët më shumë? Unë ndëgjohën muzikë shqipë, po nuk mund t'ashtë. Dhe shpresoj që ato që ke në mendje dhe në zemër ta realizosh edhe me punë. Në të ardhmen, në base shikues të ndëruar, do shikojmë Kanitën me ndonjë reper të estradoson shqiptare. Faleminderit. Daim, cilat janë projektet tua për të ardhmen? Kemi shumë plane, po vetëm një po zbuloj. Kemi një duet Manje Zabrankën, edhe një reper se s'pa dërgoj emri, të rëmi surprizë. Aji, tani e the dhe nuk bënë, këshu thuaj e të gjithën. E do vim, të tjeta përmërëvojmë për herën e parë. Falim deri, do ishte një knasi. Dhe tani kemi albumin si gjdo vjetë, kështu që këta jo. Suksese, ju urojmë zemër që të keni suksese të mëdha në karierën tuj, dhe ju presim që të vini edhe herën tjetër. Falim deri shumë, deshte vetëm t'i falim deroj ato gjithë mi qëtanë, se kemi lajmin, por... Për 6 nëtorë kemi arritë në bi 42.000 klikimet e balades. Po, ato se vetë pak më parë doja ta thajmë unë, suksese është një sukses shumë i madhë kjo që keni arritë. Shumë falinderit gjithë dhe një qëtanë. Falinderit, po. Të ndëruar minutajji që unë kësha pregatitur sa i përket natës e sotme, i erdi fundi. Unë edhe njëherë ndjeva shumë e privilegjuar që kisha të ftuar ju të dy dhe pikërish për zjallë dhe të emisionin tim për të promovuar klipin tuaj.
Seriozisht, unë jeva shumë e kënaqur që bisedova me ju, kuptova shumë gjëra, kuptova dhe atë personin që vuan në për këngët e ti. Më të falenderoj nga zemra shumë. Mësova dhe diçka tjetër që Kanita mund të sjellë në një bashkëpunim tjetër në një reper që se të regoj, po herën tjetër më base e të regon. Unë vërtet u kënaqja pa fund dhe njëherë falenderoj shumë. Faleminderit nga ty, të uroj punë, sukses dhe gjithë stafit më. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Të dashur miq, këto ishin të ftuarit tim të radhës, ju vazhdoni vazhdim me programet që unë kam përgatitur për juve.